Është ndarë nga jeta në moshën 81 vjeçare poeti Dursak Met Gjergji. Para viteve 90 Met Gjergji përndiqi nga makineria sekrete e shtetit, duke bërë që ai të mrrijë deri atje sa poezitë e tij e ti gropos në Golem për t'i fshehur ata, duke na kujtuar pak edhe fatin e poetit grek Janis Ricas. Është ndarë nga jeta poeti bohem, mik disa herë i ekranit dhe i studios televizionit Adrianet, i cili guxoi të shkruante për burgun e Burrelit dhe Spaqit, në kohën kur të tjerët zguxonin t'i përmendin as emrin. Në vitin 1974, ai do të shkruante nga Ishmi për të hekurve të Spaqit mbretëria qiellore, për të ityre shtrika pushtetin Ferri. Në dhëmtim në vend të Purgatorit janë kampet e përqendrimit të Enverit. Këtë poet dhe mësues, që ka nxjerrë qindra nxënës nga bankat e shkollës, nxënësit e dikurshëm e kujtojmë me nostalgji për magjinë e mësimdhënies deri në hipnotizim. Kaq bukur i reciton të poetët të mëdhej të kombit tonë dhe ata ndërkombëtar. Ai vdiqi vetmuar pasi e gjithë jeta e tij ishte sfidë vazhdueshme deri në frymëmarrjen e fundit, të cilën e la me një peng pasi nuk arriti të gjente eshtrat e babait të vet të pushkatuar. Ku ta gjej gropën e shtatë, në jug, në lindje veri, as të vrarës të lanë rahat, se mos qohesh e përsëri. Ai la pas mira vargje dhe mbi 22 libra të botuar, me temë nga vendi dhe nga shumë kontinente të botës. Me Gjergji ishte poliglot që zotronte disa gjuhë të huaja. Në një nga intervistat për botimin e librave të fundit, Mrekullia e të botës, ai ishte shprehur: "Ka qenë një libër që i ka munguar letërsisë shqipe mbi rolin e femrës në histori, rolin e femrës shqiptare dhe asaj botërore. Kështu që shpesh femra është pasqyruar nëpër romanin e letërsi, por si aneks dhe jo si rolin e madh vendimtar që ka jo ka luajtur në emancipimin e shoqërisë njerëzore. Ajo është në këtë libër është paraqitur si një nga bukuria saj, për shoshmëria saj fizike, shpirtërore dhe kulturore. Kështu që aty do të shohim rolin e saj në libër për lexuesit. Në libër do shihen meritat e saj që ka hequr kjo. Kam punuar 8 vjet me përgjegjësi për ta nxjerrë në të gjitha aspektet femrën siç duhet. Kupton? Për rolin e misionin e saj. Kështu që gjithjetë njerëzimi është përpjekur të gjejë mrekullinë e tetë, se 7 mrekulli njihen në botë. Dhe më në fund e gjeti që është e teta femra, të cilin këtë mrekulli e kemi në shtëpi tona. Poezia me Gjergjit është vlerësuar nga kritika si poezi e ndjeshme, e prekshme, e ëmbël kur flet për dashurinë dhe revoltuese ndaj padrejësive e varfërisë. Me Gjergji u lindë te Pelen me 20 prill të vitit 1937. Baba i tij, si kundërshtar i regjimit komunist, u pushkatua në Delvin në gusht të vitit 1945. Ai ka fituar çmime në disa konkurse kombëtare letrare. Ky pelegrin i fatit të keq, që e ndoqi gjatë gjithë jetës, ka udhëtuar në mbi 140 shtete të botës dhe ka ngritur zërin për sistemimin e fëmijëve refugjat, për arsimimin e tyre dhe rujtjen e gjuhës dhe traditave të tyre kombëtare.